עכשיו. בוא, סיגי הזמן, שף. Miranda, të vazhdojmë pak? Digo. Po. Po, mbaroj. Jo, vazhdo, vazhdo. Hajde të mos ta fol me këtë. Ej, ja do të çojmë lomën. Do të bëjmë një fjalë, një shpreh. Na. Po, a ishit këtu, ju nxori policia për jashtë, keni pas pamik. Po, përjetun, që të përjetun shim neve? Friga, hatë në pak, që po? Ju qëndru të brenda në banes? Po, po, mbrena se unë kisha dy treq. Përsa orë qëndru të në banes? Po, diri në darë kësa varonë punë. Policia. E njënit lekterin? Ja, nuk e njëfshim kësho. E njëfshim si komëshim. E dhunon të bashkëshorten? Kishit dëgjuar e zërë e zhurë? Ja, neve, të shi. A ka qëna i ti problematik më përpara në maratonje me komëshim dhe ju? Ha, por, jena, por. Alo. 武汉。